Meç në pasdita. Miq të pasditës, ne vazhdojmë të qëndrojmë besnik, prandaj edhe sot jemi bashkë. Të ftuar në emisionin Miq në pasditës, sot kemi një kampion të boksit. Ai ka marrë pjesë në 17 ndeshja dhe në shumicën e tyre ka arritur të dalë fitimtar. Edhe në ato 2-3 të tjera jo se ka humbur, por thjesht se ka dalë me rezultat barazim. Ai është thjesht një 12 vjeçar, por që premton shumë në boks. Ai tani për tani është duke ecur përgjatë korridorit të televizionit Syri. Ndërkohë ne jemi idhtar të risive dhe prandaj po e bëjmë një hyrje më ndryshe në emisionin Miq në pasdita. Më lejoni që prezantimin e Florit Aranit ta bëj ashtu siç bëhen zakonisht në ring. Zonja dhe zotrinj, mirëpresni tani kampionin e Mirë se erdhe. Është kënaqësi që të kemi në studion e emisionit Miq në pasdita. Të ftoj të ulesh. Si je një herë, a je mirë? Si kalove sot? Shumë mirë. Shumë mirë. Teksa ishim më parë bashkë, i thash Florit, lutem Flori, ndjehu si në shtëpinë tënde, edhe më pëlqej mënyra se si mu drejtua. Tha, po ti si ndjesh zakonisht në ring, do t'ishe ndjesh si në shtëpinë tënde? Prandaj, i hoqëm emocionet? Po. Shumë mirë. Sot do të flasim për boksin sigurisht, por në fillim ti nuk je vetëm. Sot Flori është i shoqëruar nga babai i tij edhe nga trajneri. Përshëndetje dhe ju dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, Flori ta nisim bisedën me ty, meqense ti je epiqendra e emisionit Miq në pasdita sot. Në rregull. Po. Do të flasim se si e fillove ti me boksin. Unë fillova boksin në moshën 4 vjeçare. Po. Sepse unë gjithmonë grindesha me vëllohun dhe gjithmonë isha i gatshëm për të goditur. Po ato grindjet e juaja bashkë me vëllain, si përfundonin? Kishin një fund të lumtur apo ndonjëherë edhe të zemëruar me njëri tjetrin? Po, ndonjëherë ishim edhe të zemëruar me njëri tjetrin, por përsëri ne ishim vëllezër. Po, vllau yt veç kishte filluar të merrej me boks. Prandaj edhe dëshira dhe pasioni i tij për boksin t'joshi edhe ty që të merresh me këtë sport. Po. Po, Flori. A pastaj të flasim pak për legjendat e të gjitha kohërave, për Muhamet Ali, edhe kampionin e boksit, pastaj Luan Krasniqi. Kush t'ka inspiruar ty? Kush ka qenë inspirimi joti në boks? Inspirimi imi në boks ka qenë Mike Tyson. Po. Dhe unë e kam ndjekur gjithmonë atë, sepse jem një adhurues shumë i madh, sepse mua më ka pëlqyer shumë teknika e tij. Çfarë ka pëlqyer më shumë te Mike Tyson? Çfarë ke marrë nga ai? Po besoj që ja ke përcjell të gjitha ndeshjet. Po, unë e kam vrejt te Mike Tyson, se ai u kon gjaktoft dhe gjithmonë ka dashur me fitu, edhe në mend kur që ka pas që ka me hup. Pra të njëjtën vendosmëri dhe gjaktësi ja ke marrë ti? Po. Gjithmonë kur je gati për të futur me një ndeshje, një gjë ketë sigurt që do të fitosh me patjetër. Po. A pastaj ti gjithsej ke marrë pjesë në 17 ndeshje? Po. Si kanë qenë këto ndeshje për ty, na trego pak? Këto ndeshje më kon një kënaqësi e madhe. Po. Kur kam qenë 6 vjeçar, unë e kam pasur meçin e parë në Tranas, ku jam ndeshur me 60 me të masë unë, që ka qenë 12 vjeç. Po. Unë aty fitova meqin dhe ndërpreu kundërshtarin në rundin e dytë, sepse kishte gjakderdhje të madhe dhe ja ndaloj mjeku. Je djalë me nam, ti premton shumë në boks, po më tregon një herë, kur e kuptove ti se kundërshtari yt është 6 vjet më i madh, a kishe frikë pak të pjesë apo fare? Unë s'kisha frikë fare se dija se gjithmonë do të fitoj. Po nuk e çoja në mend se do të humbja asnjëherë. Nuk e çove në mend asnjëherë se do të humbja. Kjo të ka ndihmuar që gjithmonë të dalësh fitimtar. Gjithmonë. Po. Pastaj vazhdove të marrësh pjesë në ndeshje, gara të tjera. Shumicën prej tyre ke arritur të fitosh. Po, në disa ke dalë me barazim. Barazim, po.
Po besoj që edhe në vazhdimsi mendon sërish të kesh ndeshje të radhës. Po gjithashtu në meqin e fundit ka qenë një meq shumë i mirë. Këtë meq e kam fituar me ndërpremje, që e kam qitur kundërshtarin knockdown 2 herë. Dhe për këtë meq jem shpërblyer me një kupë dhe një medalje. A është kupa kjo këtu që na ke sjellë? Po, kjo është. Dhe gjithashtu me një mirënjohje. Po si u ndjeve kur arrite ta mposhtësh kundërshtarin me knockdown? Unë ndjeja shumë i lumtur sepse kisha një kënaqësi të madhe duke ndjekur hapat e Mike Tysonit, unë apet u gjeta në ring. Shumë mirë, e pas ka vendosur sigurisht që e ke inspirim edhe frymëzim Mike Tyson për të ndjekur hapat e tij. Një Mike Tyson i ardhshëm, padyshim do të jetë Flori. Ndërkohë që talentin tënd për boksin e ka vënë re babai, edhe besoj që ai mund të na flasë më mirë për këtë pjesë, meqense se ai ka qenë besoj edhe mbështetja për kraja jote më e madhe. Gjithmonë. Po, kur e kuptuat se Flori mund të jetë një sportist i mirë? Florin që se në moshën si i vogël, morë pjesë me vllavun e vet duke goditur edhe talentin e tij u shfaq me një herë gjatë përmbajtjes qëndrimit duke goditur, por gjatë kohës vllau i vet, Marsi, i cili e dha ai një mbështetje të madhe Florit gjatë këtë karrierës tij, e pam ndërkohë që Flori vetëm ka filluar hapat e parë të një bokserit. Edhe me një herë kom vepru e kom qu me një klub boksit të ky Byedi, i cili trajneri i tij na priti shumë mirë dhe u paraqit si me një fëmijë vet, duke praktikuar praktikën e Florit, duke i japur shkollë. Flori brenda një kohë shumë shkurt, duke u stërvitur në atë klub, e dha rezultatin e klubit, e ngriti edhe veten në ring, në moshën 6 vjeçar, ndrejna zboni buj, në rundin e dytë e ndërpreu, me kundërshtarin e kishte 6 vite më të madh, i cili gjatë kohës tjetër pritke vetëm meqe të rallës. Me kënaqërinë më të madhe ishte gëzimi im i papërshrueshëm. Po. Do thot Flori e ka filluar këtë rrugën e boksit qysh nga mosha 4 vjeçare. Po. Ndërkohë vllau i tij tjetër merret tani apo? Mirët, Marsi mirët në klubin e Mitrovicës. Oshtron stërvitët gjatë kohës se është në studim atje, por me shmenajtë në kohën e lirë edhe ushtron atje. Po Flori jo rastësisht merret me sport, me boks, sepse duhet ta themi që sporti në familjen e juaj është si traditë. Edhe ju keni qenë diku trajner, karates, çfarë mund na thoni për këtë pjesë? Por kënaqëria ime ishte ëndra ime që djali im pe realizon ëndrën time dhe çdo herë për vepron ashtu siç kom pas një ëndër unë të ngritem. Pra Flori po jetson ëndrat e juaja. E vërtet është. Ndërkohë që Flori edhe trajneri yt sot është këtu, edhe ai do ta ndaj eksperiencën se si është puna me Florin, sa kohë bë që e keni Florin domethënë në trajnimin e juaj? Flori është që një gati 3 vite në klubin tonë. Unë për veti domethënë që 7 muaj jam kthyer në Kosovë. Kom jetu e vepru në Perëndim, po që 7 muaj se mjerna me Florin rregullisht. Po. Nuk u konë vështirë me pa çfarë talenti është. Si thash, kom boksu edhe vetë në Europë edhe ku erdha e pava këtë djalosh se shumë i talentum edhe pata shumë dëshirë të mjerna me ta. Edhe pastaj filluat ta merrni Florin sigurisht në trajnimin e juaj. Po. Boksi si sport është një sport edhe luftarak, por edhe vështirë. Çfarë bën Florin të jetë një bokser i mirë? Flori është për moshën e vet shumë i talentuar, është një djalë që është trim, është shumë punëtor, punon
do me thonë non-stop, edhe burimi ka bo shumë për Florin, do me thonë, na lehtëson neve trenera punën shumë, se merret çdo mëngjes me Florin, masditje merrem na me ta, jena 3 trenera në Sport Center, Lekra Moja, Agim Shala, edhe do me thonë të gjithë provojmë me arrit Florin me hecë për para. Po Florin sy pa trembur, prandaj... As pak. Sa është i madh qaq është zemër. Edhe pse kështu duket si një djalë shumë i qetë, shumë i heshtur, por kam përshtypjen se gjithë energjinë ky e nxjerr në ring. Qashtu është. Po ti në ring, po atë krejt dikush tjetër. Flori, çfarë ndryshon kur jeti në ring? Në jetën e përditshme, unë jam një djalë i qetë, por kur i në ring, nuk dukem i njëjtë fare. Fare, të kam parë edhe unë, teksa je aty në ring, bën të pamundërën që të dalësh fitimtar. Trajneri na tregoi pak se dita jote është shumë e ngjeshur. A mund të na tregosh si është një ditë e ytja, në ora sa zgjohesh, si vazhdon ditën pastaj, cilat janë aktivitetet e tua, rutina e Florit, cila është? Unë zgjohem në ora 5:30. Mëngjes? Po. Çdo ditë? Çdo ditë. Dhe ndal me babin, po, që është një trajner. Dalim së bashku dhe vrapojmë. I bëjmë do ushtrime. po, Dhe pasi ti mbarojmë ushtrimet, kthehena në shtëpi dhe lahëm. Pastaj ndal në shkollë. Pas shkollës, pasi ta mbaroj shkollën, unë shkoj në kurs për të mësuar. Dhe pas kursit, me njëherë shkoj në boks, që do më thënë në boks ushtroj me trajnerat e mi. Dhe pas boksit, kur kthehem në shtëpi, bëj detyrat e shtëpisë, e kështu më rro. Pastaj flengjë. po, dita për ty fillon që në orët e hershme të mëngjesit. A je ndonjëherë i apasionuar pas asaj që sot do të flej më tepër, apo është e diela ajo dita që e ke pushim gjithë ditën? Ajo dita është e diell, sepse asnjë ditë nuk ndodh që unë të zgjohem më vonë. Po. Sepse të gjitha ditët çuna njëjtë. Çdo ditë në orën 5:30 je aty për të vrapuar. Po. Po, tregova pak për këtë pjesën e shkollës, por në shkollë kur shkon zakonisht thonë që erdhi bokseri, ata kanë frikën? Frikën ma kanë, po unë në rrugë nuk përlohem. Unë përlohem vetëm në ring dhe aty e qes jashtë. Po, pra dhe konfliktet kur i ke ti i zgjidh me qetësi. Po. Shumë mirë. Po, si është teksa shikojnë djalin tënd, të ndeshët me dikë në ring? Si janë emocionet e juaja? Emocionet janë në nivel përkushtun, se nuk është lehtë si prind. Por kur e di se me Florin jam këtë kohën bashk, më bje shumë ma lehtë. Me vepru edhe vetëm e shiqoj të ringu aty, mja jap ka një teknik nga distanca e lartë për kundërshtarin. Edhe kështu që meqet e para im konë të përmend kom vërtit ma tepër si që duhet, po me kohë. Tash pishi që edhe do trajnerë tjerë, për thëmë shkok në konë vetëm une. Po. Për t'i dhënë zemër edhe zë sa më tepër që keni pasur. Sigurisht në ato momente, po besoj që ka qenë pak e vështirë teksa keni parë ndonjëherë Florin kur ka qenë duke marrë ndonjë goditje. Jo, as pak nuk mu ka dogë diçka e tillë, për arsye që e di se Flori ka një qëndrim. Po. Flori hini përgatitur në meç. Nuk e kam përshtypjen që kur merr goditje diçka të forta, diçka që nuk i përballon. Se është një kundërpërgjigje shumë e fortë te Flori, se e ndjek kundërshtarin gjithë. Edhe aty i ngushtohet gjithçka kundërshtarit. Po. Pra Flori analizon e studion mirë kundërshtarin e tij. Flori Edhe para meçit, po. edhe shiqon në për Facebook-a, në për lëvizjet e kundërshtarit, kur ka pas meçet të tilla me kundërshtar tjerë,
edhe është shumë në nivel më i përgatitur. Flori, zakonisht ti studion, analizon duke i parë cilat janë teknikat e kundërshtarëve tu? Po, Si ja bën, na trego pak të punën. për shembull, unë kur shkoj në një ndeshje, Po. pasi e mbaroj ndeshjen, unë i shikoj të gjitha meqet me përkushtim. Po. Dhe për atë unë i di të gjitha teknikat e kundërshtarëve të mi. Po cila ka qenë ndeshja e fundit që ke parë? Ndeshja e fundit që kam parë ka qenë me... Nuk po të kujtohet për momentin. Jo, nuk më kujtohet. Sepse doja të pyesja te detaje, çfarë ke kapur aty? Arritet të kapësh ndonjë detaj që të bëri përshtypje edhe ty? Po, në fakt, në meqen e fundit, e kom parë bokserin e Gjakovës, Jozef Rasi, Po. që ka bërë një mes shumë të mirë. Po. Ai në ka zbardhur fytyrën gjithë Gjakovës. Dhe ai ka boksuar me një teknikë shumë të mirë. Cila ishte teknika? E zbulove ti? Ai u mundonte të ikte kundërshtarit Po. dhe ta nxante në gabim. Po zakonisht i përdor ti këto teknika? Çfarë teknika përdor ti kur je në ring? Apo varet nga kundërshtari? Unë më varem nga kundërshtari, çfarë teknike ka kundërshtari. Unë e përdori teknikën për më konë më i fortë se ai. Gjithmonë. Po, sa i dëgjueshëm është Flori? Është shumë i dëgjueshëm. Po. Situatën e kap shumë shpejt. Me thonë se çdo kundërshtar i ndryshëm. Po Flori e shef me njëherë gabimet e kundërshtarit edhe Arrin pastaj që ato gabime që ai ky sheh, ti përdor si kundër përgjigje. Përgjigje me njëherë. Do me thonë është me të vërtet vështirë me përshkru Florin çfarë talenti ka. Është shumë një, muj me thonë një yll. Tani, ju e dini besoj më mirë, bokser lind apo bëhesh? Apo mund të jenë të dyja, me shumë punë mund të bëhesh edhe një bokser i Zotit? Po, bokser mundesh mu bë, po bokser nuk lind askush, po Flori më duket ka lind Duket se bokser. Flori është rasti Shpirt parë. luftarak. Shpirt luftarak. Flori, ndërkohë trajneri sa ashpër është me ty? Trajneri me mua nuk është i ashpër sepse... Vërtet ndonjëherë? Flori, si e bëre këtë gabim? Jo, sepse unë nuk bëj shumë gabime. Po ti qenë ke djali për sosur, edhe njetë pak gabime bë? Nuk bëj gati fare. Vërtet kështu është baba i Flori? Flori është djalë? Flori kupton gjërat përmes me shkute e madhja tërheket ma herët. Edhe ka qëndrimin, është i qetë si një fëmijë, është edhe nxënës i mirë, është i dalluar në klasë për mësime, për pos sportit që e preferon. Po. Ne si prindë jemi shumë krenarë. Për Florin, besoj që edhe Gjakova ka një sportist që kanë me dalë shumë krenar me to. Sigurisht kjo është krenari për gjithë qytetin edhe gjithë vendin. Pse jo, Flori, si a del ti balancosh të gjitha? A lodhesh ndonjëherë? Në fakt unë lodhem, por kurse pranoj që jam i lodhur. Kjo është sekreti, nuk dorëzohesh asnjëherë. Asnjëherë. Baba im ka treguar mua një tjetër sekret, sa dhe në momentet kur ti je i lodhur, kur ai të pyet, Flori, a do ta lësh boksin? Ti sërish përgjigjen e njëjtë, boksin nuk e la asnjëherë. E vërtet kjo? Po besoj që boksin e ke të pandar nga jeta jote. Po, trajneri mund të na flas tani më mirë për këtë pjesën. Janë 12 runde në boks, nëse flasim për kategoritë e rënda. Po në kategoritë të tjera, si qëndrojnë? Do me thonë, në prof ki 12 runda, nëse është ndaj titull, atë ki dhe 8 runda, ki 6 runda, po do me thonë në amateur zakonisht i përdorim 3 runda. Ka femit i përdorim 3 runda ka 2 minuta, ka njëherë 5 runda ka 2 minuta, në varë çfarë turneri është. Po, a cilat janë ato përparësit për të qenë një bokser i mirë? Çfarë bën një bokser të mirë? Duhet me konë punëtor. Kur ti je punëtor, si Flori për shembull është i palashëm, është i disiplinum, dallohet për tjerëve se është punon shumë. Edhe shta po thëtë se nuk i foli ashpër se nuk i nevoje, shef se jep maksimum. Bërtet në thesesh
ta mund si një tigër. Shkurt duhet me konë shumë punëtor. Është një sport shumë i rëndë, është një sport se ushtron krejt trupin, do me thonë është edhe me kry, edhe me trup, edhe me çdo sen, do me thonë. Po gjaftësia, pastaj edhe qetësia janë edhe këto E vërtet është. Do me thonë, themelore në këtë sport. po, Po, çfarë do të na thuash Flori tjetër, zakonisht para se të hysh në ring, a ke ti ndonjë ritual, çfarë bën zakonisht? Çfarë i thua vetes para se të hysh në ring? Para se të hyj në ring, unë i tham vetes se unë nuk do të humb kurrë, sepse unë mendoj që vetëm do të fitoj. Një gjë që ka 100% e sigurt e te, që te jesh shumë i vendosur. Do të hysh aty për të fituar. Çfarë tjetër e bën Flori një bokser të mirë? është shumë i meqën, do me thonë, këtë në meqë është, po thonë, ja pret mendja shumë shpejt, shes situatën, vepron, është, din mu tërhek, din kur me jep ma shumë. Ky sport, do me thonë, du të me përdor shumë kryt, se nëse mundesh mu shpraz, mundesh mu hargju shumë shpejt. Flori din me manegju shumë mirë frymarrjen, tërhekjen, sulmin, kundërpërgjigjet. Po, di ta menaxhoj situatën aq mirë sa që në fund të kthen në favorin e tij. E vërtet. Po, sa të angazhuar janë të rinjët në këtë sport, apo në sportin në përgjithësi, me qenë se ju keni edhe një klub të sportit, në kickbox, në box, vjen interesimi vit pas viti duke u rritur apo duke u zbeur? Duke u rritur, vjet për vjet është duke u rritur ma shumë e ma shumë. Edhe është kënaqësi me pa se rinia merren me sport. Edhe muj me thonë se klubi Sport Center Gjakov, muj me thonë se i ofron kushtet, nuk ka ma mirë në Kosovë, ma mërmendja. Se i ofrojmë do kushte shumë, një sallë shumë të mirë me tana kushtet, me trenera, me çdo send, me fitness, me box, me të gjitha. Po, ndërkohë që ju, sa mendoni se ka perspektivë të ardhme ky sport? Ka shumë, ka perspektivë, do me thonë, ky sport, ku të arrit, do me thonë, mund me të hapë rrugë në Europë, shumë vena mund me të hapë rrugë. Kina dhe Gjakova ka shumë talente, ka shumë rini se janë talentuar. Kina të Holland Jakupin, sa shumë i talentuar, 16 vjeçar. Flori Tarani mose ka diskutime për ta, është një yll i veçantë. Po, sot Flori nuk na keni ardhuar bosh, na keni sjellë disa nga medaljet, mirënjohje që te i ke marrë. Do doja që të flisnim pak për këto që na keni sjellë këto, janë medaljet, mirënjohjet. A mund të ndajmë pak disa prej tyre që të na komentosh? Po. Për shembull, Këtë medalje e mboj gjithmonë në mend, sepse ishte meqi im i parë. Dhe pasi mbarova meqin, posh veten që s'ku më ndal kurrë në boks, sepse kom arrit gjithmonë. do të thotë kjo ishte medalja e parë që ti e morre, Po. edhe që u lidhe fort me boksin për të mos u ndarë asnjëherë. Pas këtij meqi, unë kam pasur një meq tjetër që ka qenë në Prishtinë për kampionat Kosovës. E gjithashtu edhe aty fitova meqin, ku kundërshtari kishte gjakderet të madhe dhe nuk mujti me boksu. Po të tjera, cilën e konsideron tjetër si më të rëndësishme? Edhe pse se cila prej tyre përbën një rëndësi të veçantë për ty, sepse sigurisht është një sukses i arritur, një kuror kjo medalje e punës tënde. Unë më shumë që dua për shembull meqin që më ka pëlqyer më shumë ti, është për kampionat Kosovës, që u kon meqi i dytë i emi, që ku më bërë në Prishtinë. Edhe aty ja ke dalë kampion.
Si gjithmonë. Si u bën të ndjeni tek sa djali juaj mbush sot tryezat me medalje, mirënjohje? Është një kënaqësi e veçantë. Kur Flori në meqin e dytë e kishte në Adem Jashar dhe u shpall kampion i gjeneratave të veta. Pas pak, Florin ka marrë edhe mirënjohje prej Kosovës, Federatës boksit, shpresa e vitit si bokser. Mas një kohë ka pas edhe ndeshje tjera, të cilët Flori ishte fitus çdo herë. Jena krenar me Florin se na ka zbardhë fytyrën, neve si prindër dhe krejt Gjakovës. Besoj që Flori do të vepron edhe hapa tjerë edhe jashtë vendit me trajnerin e vet. Besoj se tash e tutje puna e palodhshme e këtyre dyve do të shpërblehet. Pretendoni ju si prindi i tij që Flori të dalë edhe jashtë kufive? Po. Ato e presim me një kohë të caktuar, besoj. Besoj që brenda shumë shpejt një kohë Flori do të ndeshet edhe jashtë vendit. Me këtë vullnet edhe përkushtim që ka Flori edhe unë besoj shumë taj. Ndërkohë që sot nuk do ta lëm emisionin vetëm me bisedë, do të demonstroni diçka nga puna e përditshme që bën Flori, edhe sigurisht gjithmonë i shoqëruar me trajnerin e tij. Hajde duhet në gjashtë. Gjashtë, ma gjashtë. Gjashtë, dyso, hop. Dytë ma të gjashtë. Hajde, hop. Dytë ma të gjashtë, hop. Gjashtë. Gjashtë, hop. Gjashtë. Hera parë që më rastis të shoh boks kaq afër, asnjëherë më duket sikur isha në ring aty edhe unë bashkë me ju. Flori, ti vërtet ishe një luan i vërtet aty. Faleminderit. Po, na trego kjo që bëre tani, çfarë ishte? Ishte një nxemje apo si e përkufizoni, si e quani ju këtë? Kjo ishte një shkollë Po. e boksit. Ishin disa demonstrime televizjeve. Dhe ishte një shkollë shumë e lehtë vetëm për demonstrim. Vetëm për demonstrim. E bën këtë çdo ditë? Po, çdo ditë. Edhe ja ke dalë që ti është edhe këtu më i miri? Trajneri mund të na shpjegojnë këtë? Po, kjo është një shkollë, se po them, për teknik, për lëvizje, për reflekse. Kjo është shumë i Sa i ka mirë. reflekset e shpejta, Flori? Shumë i ka, shumë të mira, ka për mosh ti, ka shumë të mira. Flori, me qenë se ti vazhdimisht je në garë me kundërshtarët e ty, ne jemi në garë me kohën, prandaj jemi në minutat e fundit të emisionit Mish në Pazite. Do doja një mesazh nga babai yt, burimi drejtuar të gjithë prindërve të tjerë, ndoshta për t'ju sugjeruar që fëmijët e tyre të merren me sport. Unë e shoh mundur se çdo prind do ta shef fëmijën e vet për çfarë sporti është, që mos të hub kohë ta dërgon te klubi i cili mund të ta ngrit atë fëmijë.
Kështu që bëj apel të çdo prind të jetë para fëmijës vet, mes ta kalojnë kohën kot fëmijët, se duke punuar gjithçka arrin. Rëndësishme është që të merren me sport gjithsesi. E vërtetë është. Bëhen mirë për shëndetin, për trupin, fizikën, të gjitha. Ndërkohë që trajneri i Florit e njeh Florin shumë mirë, çfarë presim në të ardhmen nga Flori? Shumë. Shumë. Kena me prit shumë për ti, nuk është hera fundit se keni me ndëgju në sen për Florit. Është krenaria jonë, i Sport Centers Qakovë. Në dhe gjithë vendit. Flori, unë dua ta mbyll emisionin me ty. Dua të bëj një pyetje të fundit. Nëse të duhet ta përkufizosh boksin me një fjali, si e përkufizon? Boksi është jeta ime. Boksi është jeta ime, këtë e thot djali që nesër apo pas nesër të gjithë mund të jeni duke brohoritur emrin e tij. Miq të dashur, unë po ju lë në shoqëri me një tjetër material që kemi përgatitur. Ju sjell edhe këtë herë gazetarja Gjenta Zejnullahu. Bashkë mirupafshim. Energjia që gjetëm këtu ishte e jashtëzakonshme. Java e filmit është java që ka mbledhur më shumë fëmijë deri më tani në kampet verore të Bonevet. Dikush për herë të parë, e të tjerë kanë vite që janë pjesë e kampeve, por që të gjithë po shijonin atmosferën pozitive e aktivitetet e përzgjedhura për fëmijët. Unë jam Rita Kosori dhe vin nga Prishtina. Atëherë Rita, është hera parë kjo që vjen ti këtu në kampet e Bonevet? Po, kjo është hera parë që vin në kampin e Bonevet. Më pëlqen që mund të bëhem vetvetja dhe të bëhem shoqe me dikën tjetër. Deri tani, më pëlqen ky aktiviteti që po bëjmë tani për ta bërë një film. Atëherë për të gjithë ju miq të Pasditës, për momentin jam me Majsin edhe Endren, fytyra që i keni pa në emisionin e Miq në Pasditës, edhe tash këta kanë me na tregu se çka janë të bëu për momentin. Çka e të bëu Majsi? Unë jam duke lyrë këtë kuti për të bëjmë pjesë të një teatrit. Po ti Endri? Unë jam duke lyer për një pjesë të teatrit që do ta bëjmë nesër dhe pas nesër. Atëherë Endri, është hera parë kjo që je ardhur në kampet e Bonevetit? Ja, kam ardhur edhe herët e fundit. Çka të pëlqen më shumë ti këto? Që të bëjmë shoqëni dhe që të mirëm aktivitete. Po ty Majsi, çka të pëlqen më shumë ti në Bonevet? Të luajmë dhe të punojmë projekte. Po ju prezentoj me grupin e hyjeve në Bonevet. Sikur që i kanë vënë emrin grupit, ashtu shndrisnin edhe ata. Unë jem duke vizatuar një shtëpi dhe sepse kemi për ta bërë një film të shkurt. Po cili është personazhi jot? Personazhi im është mësuesja. Unë jam Adora Kusori. Po ti si quhesh? Unë jam Luna Pula. Atë Luna, cili është personazhi jot që kemi luajtur këtu? Personazhi im është Gjenta. Po jote? Jemi është mamaja. Cili grup jeni ju? Se këtu dëgjova që këtë grupet e kanë nga një emër. Cili grup jeni ju? Ne jemi grupi Yjet. Buzëqeshje e entuziazëm gjetëm tek më të veçlit e kampit. Ata sot po kuptonin pa nga ajo se si bëhen filmat e tyre të preferuar vizatimor, duke marrë rolin e realizatorëve të vegjël.
Sigurisht që tërë këto aktivitete nuk mund të realizohen pa punën e dedikimin e mentorëve. Aktualisht jemi në kampin e dytë, dhe më thonë është java filmit. Fëmijët janë në ditën e dytë fillimisht kampit edhe kanë fillu me aktivitete ma të thjeshta, sa me kuptu konceptin bazik të filmit, e mandej gradualisht kanë me shku edhe me aktivitete ma të që kërkojnë ma shumë përkushtim edhe punë, por në tjetën kohë ata edhe kanë më kënaqë. Kryesisht, sot gjatë ditës i kanë identifiku elementet të filmit. Njoni për elementeve që ata kanë pas mundësi edhe mi realizu është film clapper, të më thonë action, që përdoret gjatë filmit. Në të njëjtën kohë kanë zgjedh temën edhe kanë improvizu në skenën e parë, të më thonë i kanë lujt rolet të improvizu në skenën 3D. Interesimi ka qenë ma i madh këtë javë, në hapësirën lartë i kena ndarë në 4 grupe, ndërsa në hapësirën e pjesën poshtë, sepse janë të ndarë sipas moshave, janë të ndarë në 3 grupe. Me përqafime mbyllëm ditën tonë këto, por fëmijët i lam akoma duke u argëtuar në ambientet e kampit të si vjetëm.